Një statistik shumë interesante dhe karakteristike është ajo e double-doublave monstruoz, si i quajmë ne, edhe kuprin Tamas Brusi Lipjanit. Në fitorën sensacionale ndaj Bashkimit me 12 janar, ai kompletoi dy shifror të dyfish të jashtëzakonshëm me 28 pikë e hiç më pak se 24 kërcime. Një tjetër double-double monstruoz e realizoi edhe giganti Ponte Prizreni Turim Zenelaj, i cili ndaj Trepçës me 29 janar shënoi 2-25-she, 25 pikë e 25 kërcime. Vendin e tretë zë kapiteni 5 Drilon Hajrizi, i cili kundër Lipjanit me 1 dhjetor realizoi po ashtu double double fantastik me 43 pikë e 14 kërcime. Pranti në pozitën e 4 të shoku i skuadrës Dardan Berisha me 35 pikë e 11 kërcime, të shënuara me 11 janar kundër Ponte Prizrenit. Top 5-shën e kësaj statistike shumë të veçantë e përmbyll Devon Jenkins i Lipjanit me 25 pikë 19 kërcime të realizuara ndaj Pontes me 22 nëntor të vitit të kaluar.